Organet e vettingut vepër e angazhimit të SBAB në Shqipëri kanë shpërtaluar përfundimisht grupin e gjyqtarëve që u tallën me dosjet në 21 janarit, duke larë duart me gjakun e 4 viktimave dhe plagosin e 6 të tjerëve, për shkak të korrupsionit e Ilir Metës dhe krimit shtetëror të Sali Berishës, për të mbrojtur alatin e tij të kapur me zë dhe figurë duke vjedhur. Sot kolegji i posaçëm i apelimit i ka dhënë dorën e fundit gjyqtarit Agim Bendo, pjesë e një grupi që ka gjykuar krimin e 21 janarit, duke e përjashtuar me 15 vjet nga drejtësia. Agim Bendo bashkë me Ervin Metallën dhe Evjani Sinojmerin dënuan me vetëm një vit burgi shkreun e gardës Republikës Ndrea Prendi, i akuzuar për vrasjen e Faik Myrtajt, si dhe me 3 vjet burg Agim Lupon, i akuzuar për vrasjen e Ziver Veizit në protestën e 21 janarit 2011. Ervin Metalla është përjashtuar nga drejtësia me 15 vjet, ashtu si Agim Bendo, i cili dha dorëheqjen nga frika e vettingut, por kërkoi të linte një shteg hapur për t'u rikthyer në sistem. Gjyqtarja tjetër, Evjani Sinojmeri, ja ka mbathur nga drejtësia me një leje 2 vjeçare. Vendimi i kësaj treshëje u la në fuqi nga 5 gjyqtarë të Ilir Metës dhe Sali Berishës në gjykatën e lartë, që të pesti për lau për rroi i vettingut. Edmond Islamaj u shkarkua me vendim të formës së prerë për fshehje të pasurisë, pra si i korruptuar. Artan Zeneli u shkarkua gjithashtu për fshehje pasurie. Shkëlzen Selimi u shkarkua nga detyra për lidhje me krimin, ndërsa Aleksandr Muskaj dhe Guxim Zenelaj janë mbathën nga gjykata e lartë dhe drejtësia për shkak të frikës së vettingut, ndonse sipas ligjit mund të qëndronin në detyrë deri kur të zëvendësoheshin. Këta janë turpi i Shqipërisë pasi pranuan provat e prokurorisë për autorët e vrasjeve, por i konsideruan vrasje nga pakujdesia me logjikën se vrasësit nuk i njihnin viktimat e tyre. Pra sipas tyre, edhe kur një grup terrorist hedh në erë një stadium, vrasja është nga pakujdesia, pasi terroristët nuk i njihnin viktimat. Vendimi i këtyre gjyqtarëve është një tjetër krim mbi krimin e 21 janarit. Megjithatë, organet e vettingut me përjashtimin e tyre nga drejtësia si të korruptuar dhe ushtarë të mafjes politike ka lehtësuar dhimbjen e familjes së viktimave të 21 janarit, ndërsa ndëshkimi i autorëve të këtij krimi në bulevard mbetet në dorën e SPAK. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.